Nga shtatori I vitit 2023 deri në prill të vitit 2024, rreth 55 fëmijë kanë kryer depistimin e shikimit dhe pothuajse 7400 prej tyre kanë rezultuar me problematika. Këto problematika, të cilat duhen thënë se janë shtuar vitet e fundit, janë referuar për kontrole më të specializuara tek mjek specialist në struktura shëndetësore. Mjekët okulistë thonë se problemi kryesor me të cilin përballen fëmijët është miopia, e cila shkaktohet kryesisht nga përdorimi I celularëve dhe tabletëve. Shrregullimi kryesor në moshën pediatrike është miopia, që është në rritje alarmante dhe ndikohet nga përdorimi dhe ekspozimi në kohë të gjatë përpara telefonit ose tabletit. Në një ditë normale të vizitave nuk ka raste të fëmijëve që nuk kanë probleme me shikimin, duke nisur që nga mosha 4 vjeç. Për shkak të këtyre problemeve, mjekët këshillojnë prindrit që të mbajnë sa më larg fëmijët nga aparatet elektronike. Duke konsideruar që numri I vizitave mund të variojë nga 20 deri në 30, 3 deri në 4 persona ka nevojë për ndjekje të vizitave të rregullta okulistike. Shikojnë fëmijë shumë të vegjël që rrinë gjatë përpara telefonit, e mira është të mos rrinë në telefon deri në moshën 4 vjeçare.